Veç zgjedhjeve mbi 11 maj, në raportin final, OSBE-ODIR i thekson rekomandimet e përcjella për klasën politike në vazhdimsi, por duke bërë dhe propozime të reja që lidhen me përdorimin e teknologjisë. Partive politike u rekomandohet që të shmangin ndryshimet ligjore në afatet limit, duke theksuar se çdo ndryshim duhet të kryhet në kohë. Kuadri ligjor zgjedhor duhet të reformohet në mënyrë gjithëpërfshirëse përmes një procesi konsultativ gjithëpërfshirës, shumë kohë para zgjedhjeve të ardhshme, në përputhje me standardet ndërkombëtare dhe praktikat e mira. Depolitizimi i komisioneve mbetet një prej kërkesave të vazhdueshme të OSBE-ODIR, që nuk ka gjetur deri më tani reflektim nga politika. Për të siguruar stabilitetin e administratës zgjedhore, duhet t'i kushtohet vëmendje depolitizimit të procedurës së emërimit të administratës zgjedhore të nivelit më të ulët, duke kufizuar gjithashtu zëvendësimet arbitrare dhe të minutës së fundit të anëtarëve të komisionit. Teknologjia në zgjedhje ishte një tjetër çështje që përmendet në raport. Këtu OSBE-ODIR kërkon që vendimet për përdorimin e teknologjisë si përmbahen ligjit dhe jo të merren si përgjigje e presionit politik. Nëse në të ardhmen merret në konsiderat zgjerimi i votimit elektronik, atëherë përdorimi i teknologjive të votimit duhet të menaxhohet në një mënyrë gjithëpërfshirëse, transparente dhe të integruar. OSBE-ODIR rekomandon dhe KQZ-s që duhet të ndërmarrë hapa për të parandaluar ndikimin e padrejtë mbi votuesit në qendrat e votimit. KQZ-ja duhet të ndërmarrë hapa për të parandaluar friksimin dhe ndikimin e padrejtë mbi votuesit në qendrat e votimit, duke forcuar trajnimin dhe mandatin e koordinatorëve të sigurisë të qendrave të votimit. Pjesë e rekomandimeve është dhe rregullimi i ligjit sa i përket aktiviteteve parazgjedhore që përbëjnë shpenzime të fushatës, duke siguruar që ato i nënshtrohet raportimit, mbikëqyrjes dhe sanksioneve të mundshme. Rikthehemi, jemi live me kryekomisionerin e zgjedhjeve zotin Celibashi. Zoti Celibashi, sigurisht vota e diasporës është një nga pikat ku lëvdohet më shumë temi situata pas zgjedhore në Shqipëri dhe sigurisht puna e KQZ-s, si e thash paradoksalisht zoti Berisha ishte më jashtë për ndaj OSBE-s pikërisht te çështja e votës diasporës. Pra nga 1 në 10 vota vlerësimi juaj për këtë proces. Gati 10. Gati 10, a? Sepse këtu u përfol që votat janë vjedhur, kompania e ka vjedhur, KQZ në fakt pati ato debatet me faturat, me firmën përkatëse etj. Ne vazhdojmë të kemi ato debatet me kompanin, por lidhet për aspekte që nuk kanë të bëjmë me integritetin e votës edhe me po. Ç'është e faturash me? Ç'është e legësh? Një protokoll të caktuar të cilët ne kemi dakordsuar që duhet ta kryenin ashtu sikurse ishte në marrëdhënie kontraktuale. Në disa raste nuk e kanë kryer në gjykimin dhe në vlerësimin ton. Ata pretendojnë të kundërtën të kompanisë edhe me sa duket do të vazhdojë të jetë një çështje në diskutim edhe. Pa e thoni ky është një proces që do vazhdojë nëse do mbetet në dorën tuaj sigurisht, pra nëse do të jetë vendimmarrja juaj. Dhe ju thoni që temi vullneti i shqiptarëve jashtë në diasporë është përfaqësuar temi në mënyrë korrekte. Atyre që kanë votuar. Absolutisht po, dhe dikush që pretendon të kundërtën do duhet të demonstrojë një provë signifikative dhe të qartë konkrete për këtë. Edhe pse plotësisht ndërgjegjshëm për çfarë është pretenduar në lidhje me veçanërisht me mënyrën se si janë shpërndar fletët e votimit në Greqi, zarfet në një pjesë të territorit të Greqisë. Prap ne nuk e kemi provën që ky proces as në mënyrë indirekte që ky proces ka qenë i tillë që ka cënuar integritetin e zarfit. Se po them, po t'jap se dikush thotë çfarë po thotë ky, nga një anë nuk jep parat kompanisë, nga ana tjetër thotë që nuk ka problem. Nuk ka pasur problem. Në mënyrë përjashtimore, gati, ne imponuam kompanisë që dorëzimi do duhet të bëjë kundrejt një protokolli, ta firmonte vetë individi, i shkonte 3 herë, ta merrte në telefon. Në jo pak raste nuk është respektuar ky protokoll, por ndërkohë votuesi e ka marrë, ka vajtur ai atje, se ndryshe është sjellja e atyre që përfaqësojnë shërbimin postar në Gjermani, ndryshe atyre në Itali, ndryshe në Greqi, ndryshe në një vend tjetër. Dhe ata këtë sjellje, se ata nuk dinë që po bëjnë zgjedhje në Shqipëri, nuk e dini se çfarë kishte ai zarfi, dhe kanë patur qasje njësoj sikurse ti dorëzonin atij personit votuesit shqiptar
ku dhe një çek që ishte $100.000 apo €100.000, apo dhe një vlerë pasurore signifikative. E kuptoj. Ilian, Ja ka dorëzuar, nuk e ka firmosur, po e ka sjellë këtu prapë. Por themi ekzekutimi i drejtës votës është bërë. Pra vota është një pyetje kam unë për kuriozitet më tepër. Se ju ndoshta dini edhe shifrat. Sa ka ndikuar vota e emigrantëve në rezultatin total të zgjedhjeve, sipas shifrave? Pra, le të themi ku kanë shtuar një mandat, ku e kanë hequr një mandat? Vetëm në qarkun e Vlorës pati ndikim vota e diasporës. Ku për shkak të votës diasporës, Partia Socialiste mori një mandat. Një më tepër. Një më tepër, se që dha të themi nga vota e vendit. Në asnjë njësi tjetër zgjedhore nuk pati. Ky quhet lajm i mirë apo lajm i keq? Realisht nuk di ta them këtë. Mund të them këtë që pritshmëritë e mia, të themi, si individ, ishin të tilla që vota e diasporës do të ndryshonte në një mënyrë ose një tjetër, nuk jam duke thënë që balancat. Po. Do të kishte një impakt në rezultat. Ose s'pagu ke partitë e reja të gjithë paktën mendonin, pra teorikisht duhet. Njëra prej tyre Shqipëria bëhet ka marrë goxha, të themi, po përdor këtë termin, vota në diasporë. Por ama lektur, temi pjesa e mirë e kësaj është kur vjen muajt e kontestimit të rezultatit, pra pavarësisht çfarë zhurmë u bë nga opozita për temi për parregullësisht që ajo pretendoi lidhur me votën e emigrantëve, fund fare çka ka shtuar një mandat në Vlorë që bie të shtosh një lug kafeje në një mal të madh. Nuk është gati, domethënë raporti të sheqerit majt e Vlora, pa nuk është se ka sjellë në një ndryshim rezultati. Sikur raportet e shpërndarjes së votës brenda vendit pak a shumë ashtu janë edhe në votën e diasporës. Tash për këtu mund të bëhen analiza të ndryshme, të mund të ketë pikë vështrime të ndryshme, po kjo është. Skënder, pak minuta kam vetëm, po doja të hapja një debat që unë kam shumë për zemër, pasi unë mendoj që duke vazhduar ato që tha dhe ju dhe Rolandi pak më herë, pjesën e parë që në fund fare është vullneti i votave që vendos. Kjo ideja e një reforme konsensuale që mos gabojmë se Libashi është nga viti 2001, apo jo pas 10 viti 2001, pra që është imponuar nga Osube Odiri, u bë marrëveshja e famshme me Ruçi Topi në nëntor viti 2001, që për atëherë reforma zgjedhore bëhet në mënyrë konsensuale. Pra s'ka se sa vota ka mund dhe ti, duhet ta bëjmë me votat e gjithëve bashkë. Po në një moment saktuar ti shikon që sot ke një mazhorancë që ka 83 vota. Ka disa partit tjera politike që kontrollojnë 5, 6, 7, 8 vota tjera. Pra le të themi ekuilibrat politik në vend kanë ndryshuar. Ke një parti politike e cila bashkë me aleatët e saj nuk është më ajo që ka qenë para 4 vjetësh, që është Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore. A duhet një reformë zgjedhore? Kjo vazhdon të jetë rekomandimi ose OBE-t edhe në këtë raport në fundit. Po a duhet të jetë realisht një reformë zgjedhore e tillë që të kondicionohet 100% nga pala tjetër, në kohë kur kemi raste si Greqia, si Italia s'puni, ku reforma zgjedhore temi u bë me mazhorancën e votave të mundshme. Me shumicën e votave të mundshme. Debati është shumë i madh, po. E vërtetë. Ky është debat i madh që ka të bëjë me thelbin e sistemit demokratik. Pra, çfarë duam? Unë mendoj që i mbajmë parimit që fuqia një zinxhiri është e barabartë me fuqinë e hallkës më të dobët ti. Domethënë, e them kjo, kam përshtypjen se në një ligj elektoral ku luhet me vota, pra me vullnet popullor, pavarësisht të raporteve dhe shifrave, dominimit ose kraut tjetër, unë do të thoja që është më e ndershme për një vend si Shqipëria që të mos ta fus vetveten në një rreth vicioz ku fiton gjithmonë më i forti sepse ka votat dhe atë formë jep ligjit elektoral dhe krijon jo domosdoshmërisht, pra mund të jemi sërish tek një shumicë kushtetuese, pra që të themi duhen 94 vota. Patjetër, se dëgjoj, majorancën e votës e njeh çdo lloj institucioni. Ka përshtypjen që ligji elektoral është e njeh dhe vetë kushtetuta. Nëse ti ke 94 vota ti ndryshon kushtetutën. Dhe kjo dihet. Por ideja sokol është shumë se është vullnet popullor, që ta gaton populli. Për situatën që kalon Shqipëria, ku demokracia është ende një ushtrim i vështirë dhe mjaft i debatuar, unë do të thoja që fjala vjen, ajo që përmendi në pauzën e reklamave zoti Celibashi, që ka Greqia që mund të marrësh një vendim këtë radhë, po ai nuk vlen për kalkulimet e
radhës ardhme, për aplikohet për një xhiro tjetër elektorale. Kështu pa të folën, Kjo 2020 në fakt. Kjo është më kjo do të ishte më ndershme se do ta shkëpuste procesin e reformës elektorale nga kalkulimet e momentit. Do ta kthente një proces perspektiv dhe si të tillë do ta kthente një proces edhe më transparent, po edhe më të ndershëm. Unë do të isha kundër që një majorancë kaq e fuqishme sa kjo është vi në marrëveshje, nuk do të tulet në tavolinë. Do të tulet në tavolinë e do të bëjmë marrëveshje me ty, ai i cili do marrë diçka nga ajo marrëveshje. Dikush që s'merr asgjë, as tulet në tavolinë fare. Dhe ti do duhet vendosësh me formula konsensuale është formula e vetme. Do duhet të jetë në fakt një Këtë dha dhe ju, zoti Lami, pasaj se konsensual me kundërshtarin apo konsensual me partitë e vogla? Me kundërshtarin gjithkohën është bërë sistemi për të zgjurtë të vegjëlit, me të vegjëlit mund të jetë sistemi për të favorizuar ata. Po pra, si do imponohen ata në shmënyrë, do imponohen në shmënyrë. Ata imponohen në përmjet marrëveshjes dhe numrave që kanë parlament që ty të duhen për të arritur numrin për të zgjuar. Patjetër. Shkojmë pra nga konsensusi i gjerë formal midis dy të mëdhejve në një konsensus me të vegjël për një parim më të madh. Për një parim më të madh. Mund të ketë edhe një variant tjetër. Pse jo? Që konsensus edhe me i gjerë se mes dy ujqve të mëdhej, ose mes një ujqve të madh dhe të vegjëlve. Kjo është edhe akoma më madh, kjo është ideale që thoni. Të ulen të gjithë dhe ta pranojnë. Kjo është ideale, kjo është më mirë. Në këtë pikë rekomandimi OSBE-s dhe ODIHR-it si është i qartë, pra që duhet ulen të gjithë faktorët parlamentar. Pra të gjithë faktorët parlamentar. Pra jo të ky ka grup parlamentar, ky ka grup parlamentar. Ata thonë edhe të jetë i konsultuar procesi me publikun e gjerë. Me shoqërinë civile etj. Janë ulur dhe herë tjera zoti Cilibashi, po çka kanë prodhuar. Me shoqërinë civile ju dini që shpeshherë është ose dekadën e fundit është kthyer pothuajse një formalitet banal. Sigurisht, patjetër. Se këtu secili ka shpik shoqërinë e civile. Por është shumë e rëndësishme që këto parti të reja politike të ulen dhe të kenë drejt edhe vetoja apo jo në këtë komision zgjedhor. Kjo jo. Dhe kjo i kushton forcën dhe fuqinë. Edhe i bën fiasko dhe falso aty. Me sa duket këtë Megjithatë është e rëndësishme që edhe duket që krahasuar me eksperiencat e mëparshme ka një lëvizje në drejtim pozitiv. Janë dakordsuar më shpejt se çdo herë tjetër për ta themeluar këtë. Sotmja, të mblidhte ato vota të tjera që mund gjejmë parlament, qoftë edhe në mes të asaj 50-çes eventualisht të opozitës më të madhe, dhe të bëj një shifër që t'imponoj çdo gjë me vullnetin e vet politik. Në parim ju keni do ta doja të ishte në parim ju keni drejt, por çfarë ndodh në realitet ti kur unë parimisht po flasu tani. Kur ti interpreton ama realitetin e ri politik Lami, ti çfarë shikon sot? Shikon sot që kanë lindur disa parti të reja që kanë egon, duke që e kanë egon serioze për të rritur. Pra, qoftë mundësia e shejajt, qoftë Shqipëria bëhet e lapaj, duket që kanë ambicje afatgjata, pra që nuk bëjnë kalkulime për 2027-ën, bilas për 2029-ën. Ata bëjnë kalkulime që thonë, ne do jemi këtu dhe do qëndrojmë gjatë dhe duam të rritemi. Nga ana tjetër, ke një parti tjetër e cila, si janë punët sot, se ndoshta kur të ketë një leadership tjetër, sigurisht edhe unë kam një shpresë të vakët, po e kam që Partia Demokratike do të arrijë të ringrihet, sepse është informacion i vjetër, ka strukturat, pavarësisht i ka sot të fjeturat për gjumër, po i ka strukturat, ndoshta mund zgjohet nesër pas nesër. Po sot që ne flasim, sot i vetmi skenar real që ne kemi, është që dy partitë e mëdha të ulen me njëra tjetrën dhe të tonë. Po na futen partitë e vogla, po na marrin mandate, sot po t'i marrin ty, nesër mund t'i marrin mua, atëherë çfarë bëjmë? Shkojmë te 101-shi. Dhe unë në këtë mes, më mirë do preferoja një parti që ka 83 mandate që të merrte të hante presionin nga këto partitë e reja, që të hapte sistemin, se sa të mbyllej me partinë e madhe, kryesore, dhe ta mbyllte sistemin edhe më keq. Pyetja juaj, e cila duket provokuese, por ngrej një parim. Sistemet zgjedhore do jenë propozime teknokratësh apo partish politike? Formula e teknokratëve në sistemet zgjedhore ka rënë me kohë. Nuk ekziston gjë as rast as vend as. Nëse shkojmë ke formula e partive politike, prap ngrihet ke çështja dhe pyetja që shtron ju. Do jetë vullneti dy partive të mëdha, po që e vullneti dy partive të mëdha do bllokojnë partitë e vogla. Apo do shkojmë në një rast sui generis, ose edhe në një rast të paprecedentuar përpara, që do jenë partitë e vogla që do propozojnë sistemin për partitë e mëdha. A mos është rasti ky që ne po flasim tani, ku partia më e madhe në qeveri
nuk i ka numrat për bërë ndryshimet, ndryshimet i bën me partitë e vogla bin dakord për të bërë ndryshimet, por duke marrë konsiderat perspektiva se si mund zhvillohen ata. Këtu nuk kemi të bëjmë me një pazar, këtu kemi të bëjmë me një parim. Parimi i cili ka të bëjë me ndryshimin e status quo, se cili subjekt politik do t'i japim hapësirë, që deri dje e kanë pasur partitë të mëdha. Sot janë partitë e vogla për shkak konjunkturës. Numri që kanë, po deciziv për të vendosur numrin për të kaluar në ndryshime kushtetuese, përcaktojnë sistemin zgjedhor. Mos ndoshta kemi ardhur kjo pikë, po pse jo? Jo, inshallah. Po pse jo? Inshallah, patjetër. Dhe unë do isha për këtë. Kam përshtypjen që u Po pse jo do isha? miratua formula, rand dakord duket partitë për formulën. Dhe më duket do të ulin Pragu. do të ulin dhe partitë në të partitë e tjera parlamentare në njëri ka vënë PSD-n, tjetri ka vënë mundësinë. Pra le temi kanë hapur sjetulla dhe kanë nxjerr temi bitë e tyre temi të vegjël, plank prishës nga... E kushtëzojnë këta vullnetin e tyre në parlament? Nuk e kushtëzojnë zoti Balla. Këtu është problemi. Celibashi, mendimi juaj për këtë? Final. Besoj që është kardinale për demokracinë, kjo, nuk është thjesht për i palëzjedhje. Po, çështja e kompromisi, do bëjnë kompromis ata që ndajnë interesat të përbashkëta. Nuk ka mundësi që ti të bësh kompromis me dikë që ka interesat të kundërta. Nuk do të